Më shumë se 6.000 qytetarë kanë nënshkruar peticionin Stop për rrotën panoramike. Qytetarët e Shkupit kërkojnë që të ndalohet ndërtimi i objektit të madh që do të kushtojë rreth 20 milion euro dhe do ndryshojë edhe më pamjen e qytetit. Kryetari i Asociacionit të Arkitektëve të Maqedonisë, Danica Pavlovska, për Nova thotë se peticioni i qytetarëve tregon se shkupianët nuk duan që të ndërtohet rrota panoramike. Ish guvernatori i Bankës Popullore Petar Goshev thotë që rrota panoramike nuk ka kurfar logjike ekonomike, sepse parat janë nga kredite moda të cilët i merr qeveria e cila gjithnjë më shumë po përforcon borxhin publik dhe fut vendin tonë në borxhe. Komisioni Evropian nuk do uroj fituesin e zgjedhjeve parlamentare në Maqedoni para se të zgjidhet qeveria e re dhe të caktohet kryeministri i ri, deklaroi zëdhënësia e Komisionit Evropian Maja Kuçiançiç. Njëkohësisht, eurokomisarët Johannes Hahn dhe Federica Mogherini u bën thirrje partisë në pushtet dhe opozitës të vazhdojnë me zbatimin e plotë të marrëveshjes politike, përfshirë këtu edhe mbështetjen për prokurorinë speciale publike. U gjet kutia e zezë me të dhënat për avionin e rënë të Ministrisë së Mbrojtjes të U154, në të cilën humbën jetën 92 pasagjerë dhe pjesëtar të ekuipazhit, njofton agjencia TASS, duke u bazuar në burime të policisë. Janë gjetur edhe 3 trupa të viktimave, me çka numri tani arrin në 16. Sipas pjesëve të gjetura të avionit, ekspertët mendojnë se kapiteni i avionit ka tentuar të bëjë ulje të detyrueshme.